Wow. Shiques dhe shiqueset të nderuara, po filloj me edicionin e lajmeve të orës 8. Që gja gari nora, që bep qanjali, unëve që keshi, ajo e me mali. Nun ta du matë, se ti ma do n'kali. Jena dë trenc, na pra në spitali. Për ty kona mjek, për ty kona me shtet. Mësëm vetë fort, se e ti që nuk kam qef. Për ty që zalti, për ty e kari me def. A dhe def, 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 def. Pas ke vish, fërsta në zemër me patika. A ty e vetë bukur, nuk i nevoj për shmika. Se ndi e kur i mune, kollët muzika. Hajde këtina, këtina, këtina na me qita. Hajde ona ma gjukte. Hajde ona djel gjukte. Hajde ona ma gjukte. Hajde ona djel gjukte. Bombe, ti e si bombe. Bombe, bombe, ti e si bombe. Bombe, ti e si bombe. Bombe, bombe, ti e si bombe. Bombe, ti e si bombe. Bombe, bombe, ti e si bombe. Jekam dranan, ti jekam dranan. Jeka, jeka, jekam dranan. Jeka, jeka, jeka dranan. Jeka, jeka, jeka dranan. Që qa karit nora, që i bret qa djallin. Hune një minut t'u t'a falin. Po ku po do me gjit më kësi djallin. Po ku po do me gjit më kësi djallin. Ta pëshin një syrin e t'ha boj baj baj. Tre gom zë me me t'ja di me qik qaj. Hajde meri, këti hajde meri. Hajde meri, vështë e unë meri meri. Hajde meri, ajo po do mu meri. Hajde meri, vështë e unë meri meri. Po ku po do me gjit më kësi djali. Po ku po do me gjit më kësi djali.